Hej njerëz, përshëndetje, unë jam Blumi edhe mirë se erdhët te një video e re. Jam ja mirë se erdhët te një lojë e re që sot kena me lujt dhe lojë lojën The Baby in Yellow. Shpresoj që juve ka m'ju pëlqy që kjo lojë, e di që është lojë e vjetër, po thash pse jo mos me pru në kanalin tem. Uh, unë juve ju them ma bo subscribe, like edhe comment, edhe sot i nave është qështu um, se Baby in Yellow. Mi për zot lojës, shpresoj që juve ka m'ju pëlqy që kjo video, edhe na veç po fillojna. Okej. Hajde. Chapter 1 e kena edhe kena me bo feed the baby. Me ushqy beben, me gjitha çfarë shishen te frigo, edhe me jap këtë bebes këtë shishen. Që të nanë që po shkrujnë. Okej. Qyre beba, oj bebushe, hajde, open the door. Ah, që këta ka ka kuzhina. Që shishja, Te lejna shishen që? Sa nuk paska. Okej, pe morëm shishen. Edhe po ja japim bebit. Që shumë këqyrë po pije, oj, o thmi keq. Change the baby. Mere bebën po thot edhe downstairs bathroom, okej, po do ka me morë to me ndru. Që shumë këqyru, ku? Ora ty të njoj, o fëmi keq, të njoj, di kush je. Kom po me përjetu këtë lej prap. O, kuku. Hajde. Ha, që që të po do fka me ndru. Ku po do me të qu? A? Ku po do me të qu? A që në kuzhinë që të? A jam të marrë qetë të Andrea far pampersi. Biba e keqe. Oh, sorry, sorry. Mos po do të me qitë që të në të lo. A do me ta ndru që të? O, zot i madh. Hajde. Hajde, bibi, hajde. Sa nuk pas ka qenë dollopa, do më thonë do me qitë babyn që Hajde i bib. O i bib e kiqe. O e radëm gjitën. Hajde. Këtë të kërka TV-ja. Hajde i bib, hajde, hajde të qasë që të. Pick up napkin. What? Ku je maj? Mi bibe keqe, ka mi të... Qëre? Ku po shkon maj? A të mora në me të që atë? A të mora? Hajde, hajde me momin. Hajde, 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 shpejt të më ndru. Bibe e keqe. Take baby to bed. Hajde më të shumë flet atje. Bebe e keqe. Këtë beben e një, e një të më thonë. A di që të ka pit rehi, o i bebe e keqe. Fëmija ma i keq, o që që kom po në anitën tam. Fëmi keq. Që janë sytë e për të kalt. Kjo dhëma jam të përka. A va flanë që të tanë? Që të flaj, që të po kjo? Talisman, okej. Që kjo dhëma nuk po qelka? Që që shumë këqyrë? A e di mëre, a e di mëre që kuku që të bëj? Shumë e shumë sen më po që të. Pick up baby, hajde. Që sa që të marrë në të në zonë, këtë edhe ki me flajt. Që kjo dhëma e bibit? Një, që shkon me i bibe keq. Pak si negative që të që të e bëna. Hajde me bi, hajde me mami në i bibe vogël, hajde. Pse më i po të dridhen ato dur? Thu të te. Që shumë, që rëmërë që shumë, që shumë rrull, vëras po kish as. Hajde, turn off the light, close the door. Halita shka me të reja, more vesh. Na, beba të zonë të im, beba të të mira. Okej, na po shkojna poshtë. Watch the, wait for parents and watch the so, watch TV on the sofa. Okej, do mi prit prend. Edhe me këqyr për, me këqyr TV-n. Me. Hajde, shkujna te biba. Po qka ki o i gëzum? Ku je maj? Ku je maj? Po ku je oj bebe keqe? Ku është maj? Po ku je hordhëj? O! E heva ma! Ti që shuvu? Ec me shkolla flaj, qaj orë të pusht? Që shumë këqyrë? Pse more orë të pusht? Pse more? A ki ti të mën tona, që të ki me flajt? Që të flaj? Turn on the light, turn the light out. Ah. Chill out. Hajde ma në fund, po shkujna po këshyrën pak që të cumi. I sholla nuk e ke qilë dirën, oj bibe keqe. Qërë mërë që që ka dirën? Pse më jetu e qilë dirën? Po heqve sot të mani, kam me shku me këshyrë TV. Heq sot të mani. Unë po them, mos e qet dirën, ti jetu e qet dirën. Chapter 2, hajde. Feed the baby, hajde me ushqi beben, po thot. Okej. Ku je orë më i ti këtë? Që ma më këshirë më gralt, qysh më që farë sysh me i portokallt. Okej, kjo është kuzhina, e morë më shishën. Oh! Qa më bu mërë që ma më i dirën? Ku është me kjo shishja, hajde? Pa t'lash më i ty që të në në krevet, ku je dhe të këtë? Pije! Mhm. Ec më shku me të ndru ato që ke bu atë. Ec, bive e keqe. Pse më nuk po shtrihet ke farë bive e keqe? Pick up baby. Mm. Që të me t'lon, ma mirë, që të me t'lon. Se t'jashtë është në përë një ven. Hajde. Pick up, hajde. Nuk pas ka saura këta. Ah. Korgja. Qaj talismani. Qëra mëre këtë ku? O, o, zoti madh. Unë e lyp poshtë, e lyp, e lyp. Oj, bibe keqe. Një he vëlla. Hajde, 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 me shku, me shku. Oh, ku janë dhënë, prit. A, di që të... What? Qëre mëre ku më largu prej durve, a? Dhe zëmaj? Oh, oj beb, që kullës. O pasha zutin ka me trej. O i bibe ki që fëmi, my catch. Fleq atë. Turn on the light, hajde. Më salje thash, flaj. Gjëm atë, që një herë. Fëmi catch. Nuk po e qelë ka. Ah. Finally me bo pak chill. Okay, chapter 3. Oh, po të fka me këshyr prap TV. Oh my god. Go... A pet po kon. A pet, ti shkon bile një bebe mirë, po kjo është një bebe keqe. Po qka ki maj? E, valla. Mos koj maj? Balla frikshme është. Oh, feed me, feed the baby you monster. Moj unë e ja, po? Pret. Po s'po me qit derën, qysh me fit vi kur s'me qit derën? Qysh? Wow, që këtë ka, sorry. Oh! Oh my God, okej. Ke farë frigoriferi me këtë derën, që? Hajde. Oh. Po ku je? Ku je o, o, o fëmi i keq? Që shu bo? Qëre? Qërja ftyrën? Fëmija i keq. Të qysh kish? Mere mëre pije? Hajde më shku me të ndru, pampersin. Hajde. Atë, që të re dhe mos, mos më livret sa kam e të rej. What? Qa ki, my get per... Okej, parents talisman. Hajde, hajde, më shkruan valla talismanin. O, kë ka mushtim krejt. Pe pa me në realitet me koni si fëmije, po ti bës kisha më kur goti me najt. Qëco? Qëco? Let's chase the baby. O fëmi i keq, kum kaqe. Të qysh... Take the baby to bed. Ec! Ec more fëmija i keq që më qitet i punktë. Mendës po pres prindë tu me ardhë dhe me t'lanë qëtë dhe mos marrë kurtë ti. Qa ki maj? Ec më i të pusht, o fëmi i keq. Hajde maj? O fëmi i keq more? Ah. Oh my God, çfarë fëmije. Këqëre mëre. Shkoj, beba. Bye bye, the end. Unë ju falenderoj krejtve që më këni këshyrë të në fund. Këtë lojë kam një të dhe mama. Ti po veç kam dosh me pru prap në, po nej, me pru në kanalin tam. Shpresoj që ju ka pëlqy, edhe unë juve ju them ma bo like, comment dhe subscribe, e na shihemi me videon e radhës. Bye bye!